Shikoj pak shtyllat, si janë, përveç kanaleve, që shikoj si ke kanalet, sa ka vajt kallame, shi sa ka vajt Europa, Europa, ape Europa, shi sa ka vajt kallame, do thotë si sa kohë ka pa pastruar, është bërë mu si hu, kallame, mirë këto. Tani shikoni çik, ju do të tregoj mirë kanalet që e pat ju se si janë kanalet, do të tregoj pak shtyllat e Karakaqit. Dakor? Hajde, Karakaq, të shikojmë shtyllat bashkë. Se i merr dhe lek televizorit, i televizori për ato serat. Dhe lek televizori marrë ato serat. Shiko, ama shiko si kanë shtyllat. Jenë rregullër, europiane të gjitha shtyllat. Edhe këtu jemi, vjen era kërr, hajde shikosh këtu, shiko tani. Ça s'ka ngordh këtu, urdhëro. Nga papas të tjerë, që ajre kërr vje këtu. Jemi prapë në Kadie. E shikon si keni pastruar kanalet. E shikon si keni shtyllat elektrike. Jemi në fragmentin e fundit pa fut fshati Kadie. Urdhëro, tubi madh i ujit, au sjell se kush e di se çfarë është ai, dhe kërmat që keni aty që nuk afrohesh dot. Ja dhe atje rezervuari, që të kuptoni se ku jemi pika gjeografike.